Shme, kolosale, ujti 1 metër, mrena më lokale gjithanej, di që me thonë, që me thonë. Nga ka ardhë kjo përmbytje? Reshjet e shive të mdhaja, kanalet pa pastru, ka vite, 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 vite pa pastru, shife ke nivel me tokën kanalin si vje del këtu, se si rregull nuk ka bo vaki me ra, me ardhë ujti pa lidhje kënej. Ashtë, këtë kanali 30 vjetë futu e ke nivel me tokën ujtin. Sa të vjeri ujti, e bo treta herë ka ra një herë tjetër para 3 vjeç, si ka dalë ka hy uj, jo me këtë përmasa damesh, më të vogla, këtë radhë i ka luj Zotin, shife, qa s'ka marrë. Ha? Qa ka dëmtu? Po veç materiali qa ka pas ujna, gjona, budalliqe, ka hy mrena, shife qa, shife. Po, që, me 1 metër gjithë shka qa ka ekzistu, kret, me kompjutra, me gjona, me materiale, me frigorifera, 10 frigorifera. Kjo zona poshtë ka probleme, pjesa banesa? Pjesa banesave poshtë. Po ne ajo ka, ajo varet tash se unë s'kam ra poshtë me i pa, tash i për se çdo gjë ka ndodhur për orë. Po nuk kalohet tani poshtë. Kanë ngel këtë. Ketë edhe reshje tjera, do në vazhdimsi. Çfarë do të bëni ju? Çfarë do të bëj? Asgjë, veç thjesht me lën dyert hapë se të hyje dali, e të hiku. Asgjë tjetër, s'ke mundësi as lloj gjëje mi bë. Jo, s'ke. Ka marru, e ka fal dreqit kret. Çka ka ti bë kështu? A këtë zero. Inshallah merr në imaz bashkia, qeveria, dreqit që të bëjnë në 10 vjet, 15 vjet biznes. Nëse e gjej, jena 5 veta të siguru këtu familjar, gjithë familja, këtë familje, tre biznese këtu. Është lokali, marketi, lavazhi, nuk ka asnjë pjesë lavazhit i ka marrë ujti krejt makinat, palasit gjitha çdo lloj gjëje. Edhe makinat janë Po, e shef, që ku ke? Urdhë makinën, që ku ke? Ka ngaj makinën në ajër, e ka vu sipër mbështet lokal. Faleminderit. Po. 15 vjet biznes. Okej.